Jam peng i rinisë demokratike, FRPD-ja. Peng i një grupi terrorist. Terrorist nga Vlora, kjo është shefja e grupit terrorist. Mendime jo të mira, po ta them bukur. Ta them bukur. Do me thënë unë mund të ikim, nuk kam, nuk jam në rrezik. Shpëtova. Shpëtova, po. Më morën peng, që nga gjë e bukur tjetër. Ju falenderoj të gjithëve. Po unë më të bukur se ju nuk kam parë ndonjë për këtë propozim. Le të jetë Vlora një model për gjithë Shqipërinë, të gjithë të rinjtë e Partisë Demokratike në çdo rreth t'i bashkojnë Partisë Socialiste dhe vizionit të Edi Ramës. Jo, Partisë Socialiste jo, prit, prit, jo. Partisë Socialiste nuk ka nevojë të bashkoheni, ke numri 5 bashkohemi, ne? Po, po, Pastaj shohim më tutje, po bashkohemi numri 5, fusim Shqipërinë në BE, hajmë kënetën dhe pastaj shpërndahemi prapë. Po. Pes, pes, pes. Shumë faleminderit, ju tek në isima të. Lëre më cigare, lëre cigare, se nuk e shoh më Lëre cigare, më. Ju, ju e s'keni faj se duke humbur, duke humbur, e kështu të pini cigare, do fitoni këtë radhë, s'keni nevojë për cigare. Pa. Pa.